A mu bili që do të... Boshe! Boshe, keni për quna se në ka marrë malli! Ajde se ka marrë malli! Bushe për quna! Paska ardhur kjo, zoti ma. Shqyr që din me i raksaj, se sa për profesionista si një farë. Po zbesove unë të bje dhe ty në ko... Kënu, kënu! Aman, djeri se unë s'kanë kuzim. Qo kemi e shpërallë? Hajde filloj, hajde dasë më lëri lasë. Po shoni, mora, se më të shmelnat! Unë për këte se kam problem fa... Re, që ti bëje Eurovizion? Po kënu, po kënu! Sa Europian je ti për zotin? Ko, keli e shumë, vazhdo hape dasë, mërë! Po s'pomleni, mërë! Po hape këto, keli, lene! Lene, lene ti boja të zonë! Përshëndetje! E, një sekundë, përshëndetje që ka të tavolinën që është gjevi se po na përshëndet. Si e një... Po, jikë mërë se... Jikë mërë se lakë nam! Po për respekt, mi për respekt, ma kjo! Përshëndetje Gjevi, përshëndetje të tonë! Mirë se keni ardhë! Mirë se keni ardhë me na në ruë dhe na! Doj me kenë krenar me ju! Jo, na mërë do të me kenë krenar që e naftu se këtu ka... Shikja mërë ka njërës... Në më qemi! Në më qemi! E, qaka, qaka, ku qaka... Ka njërës mërë, ka njërës me influenë! Shiko ka gazetar, ka politikanë... E, i sekundi pytje kam, i pytje... A ka artë Sali Berisha se e kam fiksim për zotin? Qërë Sali Berisha të thumare? E, i sekundi... Unë them tja filloj me muzikë! Kë! Bravo, se për fjalli me nësja the... Po kello! Kello! Po kello! Keshë vaj ty, keshë vaj ty! Prit një sekundi, Esmeralda! E, më ka dal një vije këto! A mund ma djekësh pak me qakmak, se do të dali kuruar para Gjevit! Ta këput vajime dhe... Tu do të këpute klarinetën! Klarineta që anë me lotë! Hajde, hajde, ngeju! Ngeju për zotin! Hajde këtu, okej, në hajde, skaq! Putja qikë, mëse ta regullon vlaj klarinetën! Putja! Përshëndetje tanëve, faleminderit që keni ardhur edhe një herë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për gjitha. Tani do fillojmë. A do bësh një gjë që ti bësh apo varja? Do fillojmë me këngën e parë që kena për zgjell për ju. Edhe është një këngë shumë e bukur që të tanë e dini. Qa po ndodhë që këta s'po nërhynë, mërë, qa po ndodhë? A të vazhdojsh të ashtë më? Sa që po, prit, prit. Ne kemi respekt për ty, për zotin, edhe për gjeni. Po, normale. Normal për gjeni. A jeni gati të tonë? Jemi, po. Hej, hej. Ku e ka prizën kjo, i që prizën, ma. Në ka shku me nja me uve ju e. Shumë mirë e bërë të vlajtë. Jemi. Ulqinak ama... Ne marrë ku... Se si pjenë marrë klarinetë, për që jam të të pagu, mërë? Kjo s'punën, po si fute një 2000, shë! Po, bra, bra! Ta jap 11.000, shë të regoj shefin! Shë, shëko, për zotin, po le po ti futësh 2500 klarinetë të skellë. E të qaj bëhe, për zotin! Kur se mu s'punën gishtat fare, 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 palek. E, bra! I tesh se që unë atë në falë një si janë i qikë të emocionumë, pa pëjë lojmë këta të prezentohem vejtë. Pa dhe prezentohem e, hajde. Hajde. Falemderit. Këtu mërë, këtu mërë. A, këtu, ha. Falemderit. Këtu. Rili.
Prit, po, prit. Po, po, le, tash i për zoti, le të prezentojmë. Reli me qyp i pa martuar për zoti. Keli me klarine të dhe me maman së mu. Hajde, o kello, hajde. O kello. Hajde, hajde. Hajde, o kello. Kurse... Keshe vlajtë. Si është mama? Kurse ju do pyesi se ku jam unë. Unë jam Beli, me master shkencor në Akademinë e Artëve! Paskuto! Pamur në pati! Ta shi, do fillojmë këtë dojmë se s'dini të bëjmë gjëtje. E, ma përshëndit e që ka të që pom shef, atje se 4 orë që pom shef. Kush? Sa e mirë që në mëhe. Përshëndit e që... Përshëndit e gjithë dhe tamë. E, një sekund, unë tani nuk i besoj më Esmeraldës, unë thjem të ndjekim Kelin për Zotin, se kjo lideri grupit jo, tamë. Me ndi, që? Hajte të të ndjekim. Unë jam marë këmëtarja që një të ndjekim Kelin. Ja marë... Të ndjekim Kelin. Që një të bërë, mërë. Po ndjekim Kelin. Unë nuk kam ju dhe lekët, mërë, mërë të vesh, mërë. Me po ndjekim Kelin për Zotin. Se po ndjekim Kelin, mërë. Po kelo. Mushe, mushe, Kelin, hajte pak mushe. Hajte, mushe, do fillojnë. Mushe dhe njërë për që!